Heqja e pagës minimale kombëtare dhe zëvendësimi i saj me pagën minimale sipas sektorëve, të negociuar midis punëdhënësve dhe punëmarrësve duhet të jetë një mundësi. Kështu është shprehur për Channel One, eksperti ekonomist dhe punësimit Kosta Bajraba, i cili e konsideron për shkallëzimin e pagës minimale si një mundësi të re punësimi në vendin tonë. Paga minimale nuk mund të heqet. Por ajo që mund të bëhet është për shkallëzimin e saj, për shembull sipas sektorëve. Kjo do të thotë që në sektor cu costoja e punës është shumë e madhe se sa shpenzimet e tjera, paga minimale duhet të jetë me ulet, si që janë për shumëll fasonës e disa sektor të tjera. Si pas Bajrabës, ky skenar pritet të nxisë mbajtjen në treg të moshave të reja dhe ngjitjen e tyre mbi vijën e varfërisë ose diferencim të pagës minimale si pas territorit dhe nivelit të varfërisë në kontekstet rajonale. Ekonomia shqiptare, por dhe sistemi i mirëqenies, ka nevojë për një pagë minimale sektoriale, ose operacioni i dytë, ose manovra e dytë që mund të bëhet me sistemin e pagave, është që pagat mund të përshkallëzohen edhe në varësi të territorit. Për shembull, atje ku niveli i varfërisë, ose atje ku ka më shumë nevojë për vende pune, për hapje vendesh pune, mund duket paradoksale, por është në funksion të nxitjes së punësimit. Eksperti ekonomist dhe punësimit, Kosta Bajraba, është i mendimit se kjo lloj skeme më së pakti do të nxisë punësimin për biznesin fason, që edhe pse në kushte të vështira aktualisht ka të mësuar më shumë se 150.000 persona, duke shtuar gjithashtu mundësinë që do të jepte të rinjve për të punuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë në vend.